Suksesi I artistit Frederik Ndoci I kaloi kufin ndërkombëtar, I nominuar shumë herë për çmimet Grammy. Por e kanë vlerësuar shqiptarët këtë arritje? Jam 15 herë I nominuar për Grammy Awards. Askë kurse, përmendin këtu po as nuk shpjegoj çfarë Grammy. Me qenë 15 herë I nominuar aty, është event për shqiptarët? Sigurisht që është. Se unë jam shqiptar, shkodran, Ballkanës, po shqiptar. Nga shumë nga të përmendin. Ose kanë qef njërëzit me nejtë barabar me tjera që s'kanë Grammy, me të nejtë edhe Frederiko ati, pa mërështë se bandit ka pak ma shumë se tjerë, por mos me përmendin këte që kjo është një antiplom I arzakonshëm. Mu s'ka kush më pra të kërkush më këtu në Shqipëri, sepse e kam aq, është në style, në žanër, në arrangement, në interpretim, jam në 10 vetë, jam alone. Nuk marrën kush me këte, kam marrë në jazz. Jazz me bo Frederik Ndoci, mu se më shqyte të tua, se këtë jonë muzikë dhe jazz në botë, më ka fut në star of jazz of America. Më ka fut në lisën e tyrë, kam marrë të shmimin epik të këngës epike, qëmin e parë të këngës epike në Amerikë. Ka kënë komplet kërimi e me muzikë e tekst, me marrë muzikë nga trevët tona popullore. Një muzikë e tekst, si që është një pjesë e ka marrë nga Dibra, një pjesë nga Kolonia. Për shumë është fusha e korabit, nërë se kene përës një kanë tipike Dibrane. Kjo fushë e korabit, e bjera uno, po na vite akut. Shumë mod I bugur, është mod gjazi, po me e po. Po me ka fut muzikë letë. Ose ka nga me të more shokë me, o për të guë. Po, është Kolonjës, s'ka parit. Pra janë dy materiali, I kam gërshëtuar këtë të dyja, e kam bëjë muzikë letë që në Amerika fitu vëndën e parë për këngë e pike.